duhet ja kote e për këtyre, i qova mesaj me zë dhe ta që unë jam shumë e ngarkuar, në moment të afërt, Qartë, po në qëse mund më të regosh vërtet atë ndjesin ose mendimin e parë që pate që ish partnerja, ish gruaja, se nuk e di statusi nëse ka qenë të martuar apo jo, ish partnerja e ish partnerit tënd që kishte ndruar jetë të shkruan. Domthonë, cili është momenti i parë? Pra... Momenti i parë është ky, mirë që ma kujtove edhe këtë, sepse kjo nuk është rasti i parë dhe unë jam edhe, domethënë, jam ndeshur sepse kur ke një partner profesionit tënd, një sportist që mund të jetë edhe i pa, që është edhe i pashëm, edhe pra që është vazhdimisht në punë me gratë, patjetër që unë jam ndeshur me këto lloj ndjesish, por persona nga ishet e tij, se mendo 30 vjet gati të ndar, ai ka të drejtë sikur në 10 vjet njërën ketë patur, i bie de facto 3-4 ketë. Kështu që është normale kjo. Nurdan është e dyta që më ka ndodhur që kontakton me mua si ish partnere e ti. Përveç se një tjetër që jo është vite për pare, po e ka qenë në tjera pozita. Por ju përsërisit të dyja këto kanë qenë vetëm partnere për 2-3 vjetë a 4 vjetë. Në te për jo. Qartë. Përsa gjeni që unë jam nëna e fëmijëve dhe si duket, ajo që më bëri përshtypje te Nurda është sepse mënyra e folurit e të respektuarit. Pra, është tretë ndryshe nga raste tjera, edhe ndoshta edhe të tjerve, është fakti që respekton, di të respektoj, pra pozicionet e çdo kujt. Aq më tepër që është njohur dhe me fëmijët e mi dhe fëmijët e mi e respektojnë shumë. Qartë. Qofse mund ta pyes edhe Nurdën, pa vazhduar më tej historia, çfarë të shtyu, cila ishte ndjesia që hodhe këtë hap dhe ndjeve ti shkruaje lindës dhe të ngushëlloje, ta ngushëlloje dhe atë. Ne azar ke nëse ti. Ben mendimin ölümünden sonra çok üzülmüştüm ve jam zemruar, jam mërzitur shumë nga vdekja e mendus. Yani acımı paylaşmak istedim ve bu Leşa që të ndaj me lindën këtë. En çok anlayacak kişinin birbirimizi en çok biz anlarız Linda ve ben. Mendova që vetëm Linda, mendova që vetëm Linda mund të më kuptojë. Desha shtoj dhe këtë, me sa më ka thëmë, ka 10 vjetë gati që nuk kontaktojnë fare, dhe mendoj që këto 10 vjetë si duket ka patur dhe efektin e vetë, edhe ajo ka dashur që përveç to që më ka thëmë, me që më ka thëmë, të ndamë të edhe bimje në time me të, por edhe të edhe historinë e saj, ka të ndamë të me mua. Pra ishte një lojë respektive, një lojë disi respektive. Qartë, dhe si vijoj historia ti i kërkove që më nuk ishe kona të moment i qove mesajin zanor dhe më tej takimi me Nurdan. Dhe dalë edhe të pytja që bëtë dhe lash për gjusëm. Në fakt, unë djeva diska, me ndoni të ashtë një groa që është e martuar për ashtë burri, baba e fëmive, dhe vdish në duart e mija, manet e duart e mija, i shërbeva dhe rikot, të ashtë vjen një mesaj i tilë dhe thotë që duat të ndaj bindje me ty. Në një moment çdo grua stepet njërë, do të një minutë kush është kjo, se dhe nuk e di kush është. Nuk e di afare dhe nuk isha dëgjuar për këtë emër, se zakonisht edhe të gjojnë për ndodhin ishet e partnerve ta, të gjëre që dhjetë dhe ndodhin. Dhe me ndova, nësë u stepa, u afash po kjo nga në doli, ta është ndihita një shu dhe ta është, po lëra man kush meret me këto, me ndova një. Pas taj duke parë që pyta djarin, ta është shumë e mirë mami, ta vinte në klub, ta kur ishte babi trajnoj, dhe kjo më bërë mua që të desha të regoj me tite, dhe desha, unë dua të kemë ardone me argumenta me njerëzit, jo me sensualitetet, me ndjesit, më fani nga mesje poshtë. Pra për mua është trurin bitë të gjitha dhe duhet përfitoj nga këta, thash, pëse mos atakoj, për desa kërkomu, për e ti duhet atakoj, dhe ajo që më përqenë mua të njerëzit është debatë dhe argumenti. Dhe rasti më mirë ishte 6 muajori, i Klementit. Në kohën që bëri 6 muajorit, Klementi qova mesaj si gjithë tjerve dhe i thash që në këtë datë në filan vënd do të bëjnë ceremonia e mendus edhe ju pres. U gëzua se ma tha dhe më të me simbole lule këto edhe ishte një gjë shumë e bukur kërë takuam atje. Unë për vete duhet të hem diqka, nuk e dipë se në këtë rast, në base nuk jeton më menduja, sepse rrasit tjera ka qenë dhe një nervë, ka qenë dhe një që, damarë gjelozie. Sa do që mund të kemë, mos t'jesh me burin, edhe më zuet t'a përsëri se nuk më ndërojnë mua të temë që unë e ndava. Pra isha unë që u largove, që nuk isha dakor për atë mënyrë të tuarit.
Kjo nuk është një gjë për të planuar, por për ta kujtuar. Pra, sa do që ti e shtiave që ta kesh larguar, të gjithmonë, unë kam pas ti e gjelozie. Për njime nuk kush është kjo. Pra, doja që ti isha, do më thonë, që sigurisht që jenë njështë se në në të mjeve, po kush janë. Por, kur e një anë urdën, pas taj atyë, që ditën e që kur ta kuam u përbalër, ishte ajo që kisha imaginuar. Se mundohem të boj sa më pak në imaginat, ose në sjedhje, në etik, në komunikim. Dhe pash, modestia e saj, dashuria që kishte ajo respekti për fëmijët e mi, se ka jetuar 3 vjetë në base për anë tyre. Kështu që mua kjo më bëri më tepër që ta shikoj, unë të temë vërtetën, unë sot që jam e Nurdën, unë nuk mendoj që Nurdën është ishi Klementi. Mua më duket si ishi kliente ime. Dhe harova të temë që Nurdën pas ka arë në seancat e mija 2-3 herë. Më thot që në filan vit, unë kam arë në palestër, aty ku punonte dhe mendu që unë njoftë bashkë, unë kam bërë 3-4 mësime me ty, si më isho, nuk e mbaj më, ka qartë. Vitri, në gjatë periudhës që ka qënë në lidhje me Klementin? Po, pra, para se të lidhët me Klementin, unë kam qenë unë atë klub sportiv, se në punonim bashkë. Unë bashkë të ditë, largova dhe kalova në Fenerbahçe dhe klube tjera. Dhe pastaj me Klementi ka vazhduar vetëm aty në atë klub, pra me stafë tjetër. Dhe mua kjo më çudi edhe i them gjithmonë që unë harroj që unë jam e jemi njohur për këtë cilat kanë qenë ato bisedat e para Linda Nurdan. Do doja që të ishte një bashkëbisedim mes të dyjave ju. Jo, më dhe në një çok tjetër böyle endişeliydim. Ama görür görmez hiç endişeliydim. Yani çok rahat ve dostça para se vija, thot isha shumë e kontraktuar, pra isha pak, kisha emocione edhe kontraksion, por thot sa po të pashtu, thot u lirova, thot dhe më endjeva së kështë të ndodur asgjë. Ndërkoj që Nurdan të njita, normalisht e dije kush ishe ti edhe si fytyrë edhe gjithë shka, se të kishte parë, pra. Unë e di cilat ishe ti thot, por thot nuk të njëja nga afër, pra nuk të njëja tipin dhe natyrën të ndër. Qartë, në qovë se mund të shkoj deri në këtë pikë, u tregove sinqert Linda që ke pasur një farë gjelozie për dë gratë që mund ke qënë në kratë ish partnerit tënë, po Nurdan ka qënë do pak, kutëm, ka pasë më për para ndjenjë gjelozia, po diçka ndajteje? O ışmadı, yani hep her zaman içinde bir saygı duydum, yani bir aile, bir çocuklar var, aile var ve hep saygı duydum ve onu herhangi bir şekilde incitecek bir şey yapmaktan kaçındım hep, yani resim paylaşmak vesaire. Thot që, unë thot, duke pas parasysh që është familje, thot, edhe në fillimet e mija, edhe kërë kam në jetuar bashkë me të thot, nuk kam patur këtë ndjenjë gjelozie, se kam menduar, kam logikuar që kjo është një familje, pra nuk ka vënë këtu për të gjelozuar, ose nuk kam borë edhe gjeste tjera që të bëjt, këtu i thonë kashilë që të bësh gjeste për të atëruar palën tjetër, se kjo mua më ka ndodhë me ndonjë, do të të themi programe tjera, duke më quar mesaje me Klementime që kanë darë foto bashkë, ka pas natyra të tila, sigurisht, ato nuk kanë qenë të rëndësishë për Klementin, por kjo është, për mua është zonë, është zonë me kulturë, me edukatë, ne mund përfitojmë gjëra tjera nga njëra tjetra, pa patu, duke lënë brapat kaluar, mendojo, sepse kur je shumë mediatike, Klementi një sportist pra me emër, gjithmonë jenë mes femërëve, gjithmonë kefë, por natyra njëriu dhe nivelli dhe karakteri dhe kapaciteti të tyre njifet nga gjeste dhe nga respekti që i bëjë. Një person që nuk respekton familje në fëmijën dhe gruan e një personi në në fëmijëve, që është ajo mbrojtësja e folesë fëmijëve ti, nuk mund të dojë asë vetë, asë personin vetë me ndojë. Qartë, Linda, cila është mardhënja me Nurdan sot? Mardhënja e ju të dyjave? Sa shpeshta koheni, cilat janë bisedë, më thënë, deri ku ka shkuar misia? Mund të quaj misia, po jo? Po, unë nga që jam suar me kategorin grua, si që e kam thonë dhe në postimet e mija, unë kam 3 dekada që punoj me kategorin grua dhe ato vinë në palestër, jo vetëm për të ushtruar, po vinë për të shkarkuar edhe emocionalisht. Prandaj, gjithmonë hallet e tyre janë qarë në supin tim. Në basë kam gjetur një mbështetje ose eksperiencat e mija kanë qenë një loj terapie për ato. Por,
në këtë rast unë njoh kategorinë e grave dhe di se si të ndihmoj. Për shembull ditën e parë kur erdhi Nurda, ishte mirë që ishte një koktej aty dhe unë i dhash detyra. I thashë merre këtë çoj aty sepse ishin ardhur sportistë të tjerë. Dhe nuk doja që në momentin e parë, në sy të djeve, unë të bëja bisedat e Nurdës në lidhje me babain e tyre. Dhe i them, ne të dyja bashkë bëm tryezën për koktejin, rregulluam bashkë dhe aty u krijua një ambient shumë natyral. Mbasi mbaroi koktejin me makinë, se kisha makinën time dhe me ato pakot e torta që ishin pra këto materialet e kësaj ceremonisë dhe ato aksesoret që shkuan bashkë. Më moftoi në shpinën e saj dhe bëra vizitën e parë. Edhe unë isha kurioze, dija, ore, cili është ky tip që pas ka ndëjtur 2-3 ditë burrin,